E dila e sotme është e veçantë për besimtarët e krishterë ortodoks. Ajo quhet e dila e të lidhurit të djathit. Nga nesër, fillon periudha 40 ditore e kreshmës së madhe, e cila mbaron ditën e Pashkës, në të cilën kremtohet ngjallja e Zotit Jezu Krisht. Kreshma në kishën ortodokse është dy dimensionale. Nga njëra anë të krishterët largohen nga përdorimi i mishit, bilmetit dhe në produkteve të tyre, nërse nga anë tjetër të krishterët shtojnë lutjet e tyre drejtuar Perëndisë. Pjesa e ungjillit që lexohet sot në kisht është kaputur nga ungjilli sipas Mateut dhe jep udhëzimet e sakta se ku duhet të mbështeten besimtarët për të filluar këtë rrugtim shpirtëror. Kreshma fillon duke falur njëri tjetrin, duke shtuar dashurinë për të afërmit tan dhe për të gjithë njerëzit, duke patur gëzim në zemër dhe në shpirt, duke qenë të sinqertë dhe jo hipokrit, thekson ungjilli, fjala e Zotit. Kreshma e disiplinon besimtarin dhe vendos një ekuilibër midis trupit, mendjes dhe shpirtit. Gjatë 40 ditëve të kreshmës, të krishterët ftohen të largohen nga mëkati që shkatron qenien njerëzore dhe të afrohen më shumë me Perëndinë dhe njëri tjetrin nëpërmjet lutjes dhe dhënies së lëmoshës, duke mbledhur në këtë mënyrë thesar në qiell. Mesazhi kryesor që përcillet këtë të diel në kishën ortodokse është udhëtimi shpirtëror që fillon me kreshmën duke falur njëri tjetrin, duke shtuar dashurinë për të gjithë njerëzit, duke patur gëzim në zemër dhe në shpirt dhe duke dhënë lëmosh për të gjithë ata që kanë nevojë.